E kishte rrahur dy herë gjithgjak, trondit, vllai Flanzarasës, zbulon skandalin. Ja se çfarë më than policët kur shkova të denoncoja Kunatin. Ajo ka pirë dhe fostoksin. Nuk ishin problemet ekonomike që çuan në vrasjen e dy fish të bashkëshortëve Rasa në Babunj të Divjakës. Vëllai Thollonza Rasës, që u vra nga burri i saj, ka treguar se shkak është bërë dhuna e vazhdueshme në familje. Klement Muça ka rrëfyer vuajtjet e së motrës. Më tregoi babai që e kishin gjetur dy herë nga këtu e deri poshtë rrahur me gjak. Motra ime nuk ka vuajtur prej varfërisë. Motrën time e ka mbajtur unë nga Italia me lek. Ka marr kredi, ja ka mbyllur vllai çdo gjë që ka kërkuar. Nga vështirësia dhe çdo gjë, ajo ka pirë dhe fostoksin. Dhe e di shumë mirë policia, Kunati për 10 minuta e çoi në lushnjë në urgjencë, i shpëtoi jetën. Flasim para 10 vjetëve. Edhe kjo është një konfirmim në daçi policisë, në daçi spitalit. Nga frika se mos kryente ndonjë vrasje, Fëllonza fshihte plumbat e armës që burri mbante në shtëpi. Hekurani në orën 14 të dielën si dje një javë, më merr në telefon. Më kalo motrën, i thash, motra nuk është tu. Fol me mua çfarë do. Kërkoi fishek të armës, i thash, ke armë në shtëpi? Dua fishekët ku i ka fshehur, se në fakt, si a tregova, i thash, nuk e di kur të shkoj të shtëpia të flas me motrën dhe ta bisedoj dhe të marrë në telefon. Motra tha i kam fshehur për kërcënimin se kishte frikë se mos e vriste. Klement Muça thot se kishte shkuar pak ditë para ngjarjes në policinë e Divjakës për të denoncuar dhunën e Kunatit të tij, por denoncimi nuk kishte pranuar. Kam qëndruar një orë gjysmë duke komunikuar. As më futën brenda. Për jashtë kam folur me tre policë. Ka qenë përgjigja e tyre. O djali, mos u mërzit sepse në Shqipëri jemi. Vinë, ndahen 2 ditë, 3 ditë dhe bashkohen. E njohim shumë mirë personin, nuk është siç po na tregon. Përgjigja e ime ishte: e njihni te klubi, e njihni te rruga, e njihni te puna, por nuk e njihni te shtëpia. Te shtëpia e një motra ime, një familja ime. Më bëni një nder, më nxirrni nga kjo situatë, verifiko armën, po më kërkon fishek. Pak ditë para vrasjes, viktima kishte shkuar te shtëpia e prindërve duke kërkuar që të mos kthehej më tek bashkëshorti, por djali i saj Leonardi i kishte thënë që të kthehej. Ti mbushi mendjen djalit të pafajshëm. Bjerë nënën te shtëpia motrën time. Nuk e di. Unë motrës time i thash në telefon, mos shko se e njihja. Kaluan 40 orë, telefonata e fundit që bëra unë, mos shko. Më tha, ti ke një djalë edhe un kam një djalë. Sa e do ti djalin tënd? I thash, unë e dua djalin, edhe unë e dua më shumë se timin, por i ke dhënë frymën e vet. Mbrëmjen e 18 shtatorit, Llënza Rasa u qëllua me plumb çifte në mjekër nga Hekuran Rasa, i cili qëlloi më pas edhe veten.